Para se ta bëjmë festën, ne do ta bëjmë besën. Do të besatohemi me qytetarët e Klinës se Sokoli dhe ky ekip i mrekullueshëm i asamblistëve e asamblistëve do të punojnë për ta. Do të punojnë për interesin e tyre dhe kurrë s'do të punojnë për interesa të ngushta. Do të punojnë për Klinën dhe jo me direktiva jashtë Klinës. Sokoli po në ka po, jo në ka jo. Mbështetjen time dhe të Partisë Demokratike të Kosovës e ka të plotë, zotimet e tij janë edhe zotimet e mia dhe të secilit njeri që është dhe beson Partinë Demokratike të Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit, kryetar. Prandaj me 12 tetor doshëm për që bërë dhe ka qenë përpara që dorën e Partisë Demokratike. Ne jemi të vetëdijshëm se këtu vihet me votën e qytetarëve, me votën e partisë, në krye të komunës. Por nga momenti që je kryetar, kryetari është kryetar të gjithëve. Prandaj edhe duhet t'i trajtoj të gjithë qytetarët si qytetarët e tij.